Yürüte, Michel ipak da al diyor. Apo. Ebru. Takimet janë për folur, për të dëgjuar, për të diskutuar. Kështu që rezultatet do të shkojnë kur të zhvillohet betejë. Sigurisht janë takime në funksion të betejës që kemi përpara, për të adresuar probleme, për të trajtuar çështjet e caktuara dhe për të mobilizuar veten në funksion të një betejë që absolutisht si çdo betejë, si çdo ndeshje fitohet kur mbaron. Nuk është asnjëherë fituar përpara se të fillojë. Pavarësisht se ne kemi besim plot që do të fitojë, duhet të bëjmë maksimumin, se fitoria nuk është qëllim vetvete, por është rezultat i punës që bëhet për njerëzit në kryeqytetës. Pas kalimit të ditëshëm të ndjerë në Vlorë, do të kandidoni për deputet? Spari kandidoi, s'kandidoi për deputet formalisht në Vlorë. Mua Vlorën së më të ndarë, së më të ndekë pas i njerë asgjë. Dhe asë një diskutim nuk ka që si që kemi bërë për Vlorën më shumë se sa një mandat në parë dhe si që kemi bërë në këtë mandatë më shumë se sa 100 vjetë për mbledhur së bashku, mandatin e tretë do bëjmë edhe më shumë se këto dy mandatë në së bashku, sepse eksperienca më ka mësue që dëshimi ka një impakt madhe energjizus si fillim, pastaj rrit shumë përqëmërit dhe natyrshëm krijon edhe pakrajsit që do thotë që shumë kush jeton në lagjet periferike të Vlorës, ku ka qenë një debat që e kam pasur më parë në Tiranë, në Qytet Bashkie. Sot thotë bukur shumë çka është bërë, po tu të unë akoma nuk është bërë ajo që unë prisja. Dhe në këtë aspekt është gjë e madhe që pritshmëria është rritur, sepse nuk ekziston dhe më parë pritshmëria, se ishë mësuar njerëzit me një nivel të caktuar. Si kundër në çdo aspekt tjetër, por kjo duhet adresuar, dhe mandati i tretë për Vlorë, dhe mandati i quajë si gjithë energjisë të infrastrukturës qendrore të qytetit brenda lagjeve, brenda periferive dhe po ashtu edhe në rajonet që janë kish komuna ku janë bërë gjëra, po që ka akoma shumë gjëra për të bërë. Unë mendoj që nuk është një objektiv në hava, po që objektiv realist që në dekadën e ardhshme, në fund dekadës ardhshme, Vlora të ketë miliona turistë. Jo kaq sa ka, që ka shumë më tepër se çka pasur më parë. Dhe në tek kandidimi juaj ka pasë mbrëmjen e tjeshme një deklarat nga ishtë kërëministri Berisha, nga thënë se jeni kryer në Durrës, vetë pas kemi marrë vesh që Basha kandidon, do tjetë kandidat në Durrës. Si e komentoni? Pra i trëmbeshit në një farforme dhe verore nga Berisha, kandidon në Basha. Unë kam kohë që nuk e di farë që fakë fërë që asë e këtëm shumë së gërishtë. Dhe ju sugjeroj e njësisht që ta konsideroni u moshën që ka një njëri që thjeshtë duhet të lënë në vetëmin e ti dhe pas të jetë të gjatë shëndetë e i gëzoft sa më gjatë një pa dhe mbesa, por Shqipërisë, Shqiptarëve nuk ka asgjë që farë jetë në, dhe
fatkeqësisht insistimi i tij për t'ia dëgjuar ato që populli e thotë mos t'ia dëgjoj plakun, është një fatkeqësi për ata që dëgjojnë. Unë personalisht as nuk e di çfarë thon, as nuk vlerëson çfarë thot. Është për mua një thjesht një person që duhet të ndërruar plotësisht. Zoti Rama, si e person me drejtuesit e institucioneve të shtetit në Vlorë dhe a të keni kërkuar largim të tyre? Në këtë kontekst si e person në performancën aty mund të ketë ndoshta rotacion. Ashtu ne unë besoj që kemi bërë një transformim të madh të punës administratës në tërsi me revolucionin digital në atë parë. Pra janë miliona vajtje ardhjet e kursyera për shërbime që deri dje me eshin duke e vajtur e duke ardhur e duke u sorollakur. Por nga ana tjetër kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk kanë të drejtë kur ankohen për administratën dhe që administrata është aty ku duhet dhe ku duhet. Kështu që është një kantier i madh që vazhdon punën për të përfaqësuar administratën, dhe ndërkohë pa diskutim që në këtë punë dhe pjesë këti problemi janë drejtues që nuk sillen të përgjegjshme dhe zyra që nuk e bëjnë përgjegjësinë. Kjo është një luftë e vazhdueshme. Unë nuk dorëzohem, por njerëzit duhet bëjnë durim sepse është e kollajshme të thuash dhe të konstatosh, por është shumë e vështirë që ta ndryshosh atë që konstaton. Dhe njerëzit kanë drejtë të konstatojnë. Ka potencial për të socialiste, nuk është çështje potenciali është të partisë socialiste, kjo çështje potenciali është përgjithshme. Dhe për hir të vërtetës, ne nuk është në kursyer në politike të fenomene negative apo të njerëzve që kanë dështuar në misionet tyre apo edhe na kanë turpruar në kryerjen e tyre shtyre, por e thash, është një luftë që vazhdon. Por edhe të kërkoj kondra. Administrata është një ngrehim që shtetet që ne i shohim me admirime kanë ngritur me qindra vjet. Dhe progresi i bërë në këto vite është i padiskutueshëm, por është e qartë që sa më shumë përmirësohemi, aq më shumë bëhet e padurushme mungesa e përmirësimeve të mëtejshme. Dhe nga në tjetër, e keqja arrodhë shpejt për faktejsh. Në këtë rast, dhe mira s'ka fuqë. Kështu që njerëzit i kanë harruar. I kanë harruar radhat e pafund me në shqit të paguar faturat e rëshes. I kanë harruar radhe pafund me për të bërë një aplikim për tension. I kanë arruar radhe pa fund me nga të katën sot nuk kemi radha si fenomen në institucionet tona sepse kemi filluar shërbimin online. Por nga tjetër në shërbimin online kemi ende shumë për të mësuar dhe për të rritur kapacitetet në mënyrë që jo vetëm aplikimet por dhe përgjigjet të merren online dhe kështu që të mbaroj kjo histori. Deri fund vitit do të fusim edhe bllokun tjetër të shërbimeve online dhe do të kemi faktikisht 93, mos gabohem, % të shërbime për gjithë në shteti online, që do të thotë që nuk do jetë nevoja fare të shkosh në për zyra, as për të kërkuar dhe as për të marrë mbrapsht. Por, sidoqoftë, është luftë që... Zotë Kërë Ministrë, keni të ndihë një lajmë shumë të rëndësishëm. Në fakt, për qytetarët e Vlorës, ndërsa prezentuat projektet të vijim, si që është rekonceptimi sheshit flamurit, por ajo që i qytetarët shpesherë edhe në intervista kërkojnë është shembja saj që ju keni quajtur e saj godinës në Valtimit Vlorës. Do të ndodhi kjo shpejt, apo? Shumë njerëz të i digjoj që thonë, të kam parasysh ata që i lexoj në mendje kur kam mundësi, sa e kam mundësi
paqen time në Facebook që pse u kujtua tani. Në fakt më janë kujtuar që ditën e parë për të gjitha. Por punët duan kohën e tyre dhe kanë radhën e tyre. Dhe që ajo godina aty duhet largohet nga qendra, unë të kam thënë prej kohësh. Çështja është që këtë ndodh kur të krijohen mundësi. Dhe mundësi do të krijohen kur të kemi projektin përfundimtar të shefit, për cilin po punojmë. Kur të bëjmë gjithë kalkulimet e nevojshme financiare dhe patjetër të bëhet kemi edhe kapacitetin e shpërndarjes, sepse bëhet fjalë për një godinë që aty është lejuar fatkeqësisht të ndodhë dhe nuk është i godinë pa leje. Kështu që është pak po e sigurt që ajo do shëmbet. Koha kur është diçka që nuk mund ta them tani, por besoj që vitin e ardhshëm do të jetë një çështje e mbyllur edhe kjo, sepse vitin e ardhshëm nuk e di kur eksaktësisht të fillojmë me projektin e sheshit të Flamurit, që është pjesa e fundit që mbetet bashkë me pjesën e dytë të qendrës historike, që i përket infrastrukturës së përbashkët të Vlorës, nëse më vatem kështu, dhe pastaj do të hyjmë në të gjitha infrastrukturat e përveçme që janë lagjet apo periferit e ish komunar. Palo Kamburën ju ka akuzuar për projekte portash dhe aeroportë. Ambasadorja Amerikane, Yuri Kim, ju është drejtuar ju dhe Zotit Basha për marveshjen e 5 qershorit dhe ju është drejtuar dhe juve dhe Zotit Basha. Për ambasadorët keni përgjegjësin. Për ambasadorët flas kur jam me ta. Se dhe në Vlorë bukur të flitet për ambasadorët. Dhe në Vlorë do të flasim për grojën globale, se Vlora është qendra botës. Pesë qershorit. Mos ta ulim nivelin e ambasadorëve në Vlorë. Shumë. A dhe ish ka tjetër si deputeti i Vlorës. Dhe për ta thënë trotsh, do të jeni sërish deputet në Vlorë? Jam formalisht në Vlorë, jam fizikisht, jam edhe shpirtërisht. Kjo që mos keni asnjë dyshim për këtë. Duam deputet apo jo? Po, deputet apo jo? Po apo jo, mali ta them kur të jetë rradha për t'i thënë për të gjithë, se unë nuk jam ndonjë, jam më gjatë se tjerët, po në këtë rast jam i barabartë, një i pari mes barabartësh. Kur bëhet lista e deputetëve për të gjithë Shqipërinë edhe për Vlorën, do të shihni a jam Vlorë apo jam Vlorën. Vejnë atë golet me këto punë, ata që s'kanë punë tjetër. Në të ishte mirë? Edhe për mua dhe shumë mirë të ishte mirë. Falem dhe, se shumë. Kalo më rrë. Kalo një rrë. Kalo një rrë. Kalo një rrë. Unë nuk dorëzohem, por njerëzit duhet vendurim, sepse është e kollajshme të thuash dhe të konstatosh, por është shumë e vështirë që ta ndryshosh atë që konstaton. Dhe njerëzit kanë drejtë të konstatojnë. Ka potenciale partia socialiste, nuk por, dhe ai kurajsh nuk e të gjithë. Nuk është çështje potenciale është të partia socialiste, nuk është çështje potenciale është përgjithshme. Dhe për hir të vërtetës, ne nuk është e në përshyre në politike të fenomenet negative apo të njëzve që kanë dështuar në misionet tyre apo edhe nga kanë tërbruar në kryrën të tyre së por e thash, është një luft që vazhdojnë por edhe dhe të kërkoj kondra. Administrata është një ngrehim që shtetet që ne i shojmë me admirime kanë gritur me qindra vjetë. Dhe progresi i bërë në këto vite është i pa diskutueshëm, por është e qartë që sa më shumë përmirësohemi, aq më shumë bëhet e padurueshme mungesa e përmirësimeve të mëtejshme. Dhe nga ana tjetër, e keqja arrohet shpejt për faktikisht. Në këtë rast, dhe mira s'ka fort. Kështu që njerëzit i kanë harruar radhat e pafundme në shi të paguar faturat e rrëshes, i kanë harruar radhe pafundme për të bërë një aplikim për pension, i kanë harruar radhe pafundme nga të katër sot nuk kemi radha si fenomen në institucionet tona, sepse kemi filluar shërbimin online, por nga ana tjetër në shërbimin online kemi ende shumë për të mësuar dhe për të rritur kapacitetet në mënyrë që jo vetëm aplikimet, por dhe përgjigjet të merren online dhe kështu që të mbaroj kjo histori.
deri në fund vitit do të fusim edhe bllokun tjetër të shërbimeve online dhe do të kemi faktikisht 93, mos gabojmë, % të shërbimeve për gjithë shtetin online, që do të thotë që nuk do jetë nevoja fare të shkosh nëpër zyra as për të kërkuar dhe as për të marrë mbrapsht. Por sidoqoftë është luftë që Zotë Ministër, keni të ndihmë një lajm shumë të rëndësishëm. Në fakt, qytetarët e Vlorës ndërsa prezantuan projektet të vijim, siç është rikonceptimi i sheshit flamurit, por ajo që qytetarët shpeshherë edhe në intervista kërkojnë është shembja saj që ju keni quajtur e saj godinës mallkimit Vlorës. Do të ndodhi kjo shpejt apo shumë njerëz i dëgjoj që thonë të kam parasysh ata që i lexoj në vëmendje kur kam mundësi dhe sa kam mundësi në faqen time në Facebook që pse u kujtua tani. Në fakt me jemi kujtuar që ditën e parë për të gjitha, por punët duan kohën e tyre dhe kanë radhën e tyre. Dhe që ajo godina aty duhet largohet nga qendra, unë të kam thënë për kohësh, çështja është që kjo do ndodh kur të krijohen mundësi. Dhe mundësi do të krijohen kur të kemi projektin përfundimtar të sheshit, për cilin po punojmë, kur të bëjmë të gjithë kalkulimet e nevojshme financiare dhe patjetër të bëhet kemi edhe kapacitetin e shpërndarjes, sepse bëhet fjalë për një godinë që aty është lejuar fatkeqësisht të ndodhë dhe nuk është i godinë pa leje. Kështu që është pak po e sigurt që ajo do shëmbet. Koha kur është diçka që nuk mund ta them tani, por besoj që vitin e ardhshëm do të jetë një çështje e mbyllur edhe kjo, sepse vitin e ardhshëm nuk e di kur eksaktësisht do të fillojmë me projektin e sheshit të Flamurit, që është pjesa e fundit që mbetet bashkë me pjesën e dytë të qendrës historike, që i përket infrastrukturës së përbashkët të Vlorës, nëse mund ta them kështu, dhe pastaj do të hyjmë në të gjitha infrastrukturat e përveçme që janë lagjet apo periferit e ish komunar. Palo kam bërëm një ka akuzuar një ka akuzuar për projekte portës dhe aeroportës. Ambasadorja Amerikane, Yuri Kim, ju është drejtuar ju dhe Zotit Basha për marveshjen e 5 qershorit dhe ju është drejtuar dhe juve dhe Zotit Basha. Për ambasadorët keni përgjegjësin. Për ambasadorët flas kur jam me ta. Se dhe në Vlorë bukur të fitet për ambasadorët. Dhe në Vlorë do të flasim për ngrohjen globale, ne se Vlora është qendra botës. Pesë qershorit. Mos ta ulim nivelin e ambasadorëve në Vlorë. Vlora ka ndryshuar shumë. A dhe një shka tjetër, edhe një tjetër. Dhe për të thënë troç, do të jeni sërish deputet në Vlorë? Jam formalisht, në Vlorë jam fizikisht, jam edhe shpirtërisht. Kështu që mos kemi asnjë dyshim për këtë. Duam deputet apo jo? Po, deputet po apo jo? Mali ta them kur të jetë rradha për t'i thënë për të gjithë, se unë nuk jam ndonjë jam më gjatë se tjerët, po në këtë rast jam i barabartë, një i pari mes barabartësh. Kur bëhet lista e deputetëve për të gjithë Shqipërinë edhe për Vlorën, do të shihni a jam Vlora se jam Vlorën. Vejnë atë golet me këto punë, ata që s'kanë në tjetër. Në të ishte një? Edhe për mua dhe shumë mirë të që një Vlorën. Falinderi, që shumë. Alo, Mari. Alo, një rapë. Alo, një rapë.